Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, teksa ka ngritur alarmin për nivelin e korrupsionit në vend, ka dhënë një propozim që ka ngritur debat. Abdixhiku ka propozuar krijimin e Prokurorisë së Posaçme, të dedikuar vetëm për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ose më saktë një kopje e SPAK-ut në Shqipëri. Abdixhiku theksoi se kjo kërkesë vjen prej faktit se shpërndarja e burimeve publike në Kosovë po ndikohet nga lidhjet familjare dhe klienteliste të zyrtarëve të pushtetit aktual. Le ta provojnë fatin, se në Kosovë fatin nuk e provojnë më qytetarët, por familjarët e pushtetarëve, edhe në subvencione, edhe në grante, edhe në shitblerje të megavatëve. Fat familjarëve. Kosovës i duhet një SPAK. Le ta provojmë fatin aty më pas. Do ta bëjmë, ka shkruar Abdixhiku përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Sipas Abdixhikut, kjo strukturë e tillë do të ishte mekanizmi i duhur për të adresuar abuzimin me fondet publike dhe për të garantuar llogaridhënie për të gjithë. Ky propozim i Abdixhikut u prit me ironi nga përfaqësues të Lëvizjes Vetëvendosje, partisë në pushtet. Deputetja Fitore Pacolli e quajti idenë të pavend, duke e krahasuar me propozime të mëhershme të LDK-së. Pas termocentralit me gaz, LDK tani po na befason me SPAK-un. Pikërisht ata që tentuan të bllokojnë byronë për konfiskimin e pasurisë, tani po flasin për drejtësi, shkroi ajo. Megjithatë, vlen të theksohet se LDK-ja e kishte përkrahur themelimin e Byrosë për Konfiskimin e Pasurisë në votimin e parë parlamentar. Gjithashtu kujtojmë se struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në Shqipëri u themelua në vitin 2019. Si pjesë e reformës në drejtësi, me mbështetje të fuqishme ndërkombëtare nga BE-ja dhe SHBA-ja. Në pak vite, SPAK ka ndërmarrë hetime ndaj figurave të larta publike, përfshirë ish-kryeministra, ish-presidentë, ministra dhe zyrtarë të nivelit të lartë. Me sa duket kjo qasje e SPAK-ut ndaj politikanëve të korruptuar po lakmon edhe Kosovën, që të ndërmarrë një hap për krijimin e institucionit të tillë.